هي جنة طاب وطاب نعيمها. Dini Allahut Azza wa Jall, nuk është vetëm të qëndrojmë në xhami, e as nuk është dini Allahut vetëm të agjerojmë dhe të krim haxh. Dini Allahut është marrëdhënie me njerëzit. Derisa pejgamberi Allahut thonë: Silatur Rahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar ya'murna ad-diyar wa yazidna fil a'mar. Majqja e lidhjes së farifisnis, morali i mirë, sjellja e mirë me fqinjet dhe kojshit, janë ata që i lulzojnë, i zbukurojnë shtëpit, dhe janë ata që e zgjasin jetë, që këto vepra dhe të ngjajshme me to, janë që ja zgjatin jetën realisht njeriut. Pra nëse Allahu Azza wa Jall fillimisht përcaktoi dhe njoftoi melekët që një njeri ka për të jetu 50 vite, nëse i përmbahet këtyre rregullave, këtyre veprave, ka mundësi që t'ja shton vetes së tij 10 vite. Pra do të ndërsh, majqja e lidhjes së farefisnis është gjithashtu majqja e lidhjes së me Allahun Azza wa Jall.